Në kanunin e njohur të lekës, në rregullat e martesës, do të gjesh nënçmimin e madh të femrës. Martesa në shqiptari, në kanun, është që njeriu ta merr një rob në shtëpi, për çfarë arsye? Për punë krahu dhe për shtim të fëmijëve. Për punë krahu dhe për shtim të fëmijëve. Në kanunin e lekës do të gjesh që martesa është për t'u bën njeriu shtëpi, për ta marrë një rob, dhe kështu e gjenë, për ta marrë një rob, dhe kështu e përdorin ende disa njerëz që kanë marrë rob. Dhe kush është rob? Femra është rob. Dhe kjo fjalë nuk ka mbet pa ndonjë qëllim, pa ndonjë arsye. Sipas kanunit, gruaja vjen në familje, martohet për punë krahu dhe për t'i shtu fëmijët. Për diçka tjetër, jo për diçka tjetër. Ndërsa Allahu në Kur'an thot: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan liteskunu ilejha." Kjo është prej argumenteve të Allahut, që Allahu i krijoi për juve palën tuaj, i krijoi gratë. Për çfarë arsye? Liteskunu ilejha, që ju t'jetoni me to, që ju t'pushoni në to, që ju t'qetësoheni në to. Femra në Islam, gruaja, bashkëshortja në Islam, nuk është vetëm për punë krahu dhe për t'i shtu fëmijët e saj. E mos flasim për mënyrën e martesës, që sipas kanunit as djali, as mashkulli nuk ka të drejtë të zgjedh në martesë. Dhe këtë ne kemi pas deri vonë, prej nga ka ardhur kjo? Kjo ka ardhur prej kanunit të shqiptarisë dhe jo të fesë Allahut Azza wa Jall. Kanuni i cili thot mashkulli në martesë nuk ka të drejtë zgjedhje. Atë e zgjedh baba. Baba zgjedh me kanë do të martohet djali. Derisa djali në formë humori thot: "Kjo nuk është punë për mu, kjo është punë për babën. Me kanë do të martohet." Po baba e din, djali nuk ka drejt me zgjedh, por derisa i ka prind gjallë. E femra nuk ka drejt, edhe nëse i ka prind gjallë, edhe nëse nuk i ka prind gjallë, nuk ka drejt me vendos me kanë mu martu. Por atë vendos baba. Po nëse ka vdek baba, vendos vllau. Po nëse nuk ka vllau, vendosin kusherit. Ky është kanuni që është imponuar njerëzve, dhe pastaj bane krahasimin. Nuk ka drejt të zgjedh në fejes, nuk ka drejt të zgjedh në martesë. Kështu shkruan: nuk ka drejt të zgjedh shkusin e saj, nuk ka drejt të zgjedh në këpuc, nuk ka drejt të zgjedh në petka. Femra këtu nuk ka asnjë drejt, por atë vendos dikush tjetër, ajo vetëm miret si një mjet dhe qohet te një familje tjetër si një mjet, e cila do të shërben pastaj për punë krahu. Jo, në fenë Allahut Azza wa Jall është ndryshe. Në fenë Allahut Azza wa Jall, baba kujdeset për çdo gjë për vajzën e saj. Dhe pastaj në martesë, burri kujdeset për çdo gjë për gruan e tij. Burri kujdeset për çfarë? Për ushqimin, për veshmbathjen, për nevojat e saj, për çdo gjë të jetës së saj. Dhe ajo është në atë kategorinë në të cilën e shihni disa herë ata që çfarë punojnë, disa prej tyre shkruajnë: "Ka kush punon për mu." E femra është kështu. Kush janë njerëzit që ka kush punon për mu? Ata janë vetëm dy lloje të njerëzve. Ose është ndonjë bos, ndonjë i pasur, i cili ka shumë punëtor, dhe ai është shefi. Çka punon ti? Ka kush punon për mu. Dhe lloji i dytë është femra muslimane, e cila është mbretëresh, e cila thot: "Ka kush punon për mu." Kush punon për te punon baba, për te punon buri, për te punon djali
dhe ajo nuk merret në përkamb, po edhe nëse ban ndonjë punë, e ban një punë të ndershme, një punë të pastër, një punë halal dhe nuk toleron marrjen e saj në përkamb. Kjo është feja e Allahut Azza wa Jall, e cila e ngriti femrën si vajzë, e ngriti femrën si grua, e ngriti femrën si nanë, dhe sot femra në Islam jeton me gjithat mirat, me lumturinë e vërtet dhe jo me lumturinë falco, me lumturinë e cila paraqitet në 30 sekonda apo në 50 sekonda në këto videot e shkurta që ecin rinia për çdo ditë dhe e sheh dhe ndoshta mahnitet me lumturinë atyre. Lumturia e vërtet është vetëm në fenë Allahut Azza wa Jall, për mashkullin edhe për femrën, për burrin edhe për gruan, dhe besimtarit nuk i takon që të kërkon asgjë përveç se asaj që ja cakton Allahu Azza wa Jall, përveç se asaj që i takon nga feja e Allahut Azza wa Jall.